Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me lajmet në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Republika e Kosovës ka përmbushur edhe një zotim të samitit për demokraci, duke miratuar deklaratën kundër dalimit arbitrar. Sipas një njoftimi të lëshuar nga presidenca, thuhet se Kosova ka miratuar këtë deklaratë në marrëdhëniet shtet me shtet, iniciativë kjo e Kanadas, e cila synon që të mbroj edhe mëtutje të drejtat e qytetarve të cilët jetojnë, punojnë dhe udhtojnë jashtë shteteve të tyre anë. Me miratimin e kësaj deklarate, Kosova rreshtohet krahas shteteve të përkushtuara për të drejtat e njeriut, sundimit të rendit dhe ligjit, si dhe pavarësisë së gjyqësorit, thuhet në njoftim. Nënkryetarja kuvendit Saranda Bogujevci në seancën e kuvendit të Kosovës i ka njoftuar deputetet për fjalimin historik që ka mbajtur në Këshillin e Evropës. Ajo tha se Kosova është në rrugë të dur për antarësim në këtë organizatë të rëndësishme dhe ka mbështetje, por si pasaj ende ka punë për të bërë. E kuvendi ka shqyrtuar dhe më pas ka miratuar disa prek ligje që kanë të bëjnë me marveshjet ndërkomtare. Kjo është arrit pas një pune shumë të madhe të përbashkët që e kemi bërë si delegacion, po natyrisht edhe nga puna e delegacionet të mëhershme që kemi pas në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, për herë të parë në është dhënë e drejta e fjales në seancën plenare, si përfaqësues të Kosovës. Unë ndihem shumë e nderuar dhe dua t'i falenderoj të gjithë kolegët së pari, por edhe për krajën e të gjithëve të tjerëve që pata mundësin të adresohem Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për herë të parë në emër të Republikës së Kosovës. Kjo gjë do të ishte pa mundshme pa punën edhe angazhimin e të gjithve. E pas njoftimit për kushtin e ri të Francës, ka reaguar ashpër eurodeputeti holandez Thijs Reuten, pasi liberalizimi vizave për Kosovën është ndërlidhur me funksionalizimin e sistemit për sigurinë në Evropë etjes. Ai nëpërmjet një postimi në Twitter ka thënë se kjo ndërlidhje është arsyetim për të shtyrë këtë çështje e turpshme, mare dhe e papërgjegjshme. Pas një raporti jashtëzakonisht pozitiv shtesë për udhtimin pa viza për Kosovën, me kërkesë të Holandës i bashkohet një grup vendesh që kanë dalë me një justifikim të ri për të shtyrë sërish vendimin, ka shkruar ai. E lidhur me liberalizimin e vizave janë deklaruar edhe zyrtarë të partive opozitare. Ndjekim një deklaratë të kryetarit të PDK-s Memri Krasniqi dhe Gjafer Tahiri nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Jo e denit që kriteret për liberalizimin të vizave janë plëcuar zyrtarisht që nga vitit 2018, është konfirmuar edhe në 2019, është konfirmuar edhe dje. Pse nuk ka një vlerësim dhe një rekomandim pozitiv që të mos humbet ku, kjo jo vetëm që është frustruse, për kjo është komplete pa kuptim dhe pa arsyshme. Ne ende nuk e kemi marrë detajet konkrete se çka janë këto hezitime. Kemi pa një deklarat e cila është krejtësisht me gjuhë diplomatike dhe të paqartë, por shpresoj shumë që do të ndryshoj si qasje dhe do të ketë një vendimarrje para fundit vitit. Me keqardhje, si të gjithë qytetarët e Kosovës, po e shohim ngjecjen në procesin e liberalizimit të vizave. Kosova i ka përmbushur me kohë kriteret për liberalizim të vizave. Është e pa drejtë që vetëm qytetarët e Kosovës nuk po mund të lëvizin lirshëm në zonën Schengen. Dhe këtë e kemi thënë gjithmonë. Në anën tjetër, mu personalisht më shqetëson fakti se nëse qeveria e Kosovës nuk ka pasur informacion mbi kërkesat e reja të shteteve anëtare të BE-s. Qoftë edhe kërkesat teknike, sepse kërkesat e tilla nuk bëhen aty për aty në takime. Kryetari i Komisionit për punë të jashtme dhe diaspor Hakia Bazi në një konferencë për media deklaroi se paraqitja e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në Këshillin e Evropës, por edhe qëndrimi i tij për Ballkanin e Hapur e dëmtojnë rënd interesin e vendit tonë. Ai ka akuzuar Ramën se këto veprime po i merr duke mos e njohur mirë presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Edhe fjalimi i kryeministrit Rama në Këshillin e Evropës, edhe qëndrimi i tij për Ballkanin e Hapur e kanë dëmtuar e vazhdojnë të dëmtojnë rënd interesin e vendit tonë
dhe unë mendoj që sa më herë, sa më shpejt që ne e vendosim debatin e barazis edhe të bashkëpunimin ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, do të jetë më fryqme dhe do të parandaloj dalimet edhe divergjenca ndërmjet dy shteteve tona. Kjo nuk do të thotë që qëndrimi i kryeministrit Rama në asnjë formë e ndikon marrëdhënien e njerëzve dhe jetën e përditshme ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Në fakt, mendoj që ky proces është i pandalshëm përkundër qëndrimeve që mund të ketë cilido kryeministër, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Populli ynë veç ka filluar që të ndërtojë marrëdhëniet të cilat janë edhe më të forta se sa që kanë qenë në të kaluarën. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka udhëtuar për në Berlin ku do të marrë pjesë në Kongresin e Partisë Socialistëve Evropian. Lajmin e ka bërë të ditur zyra e kryeministrit nëpërmjet një njoftimi për media. Siç ka bërë të ditur qeveria me moton me guxim për Evropën, do të diskutohen politikat për të adresuar ndryshimet e thella në sigurinë ndërkombëtare, rritjen e çmimeve të energjisë dhe inflacionin, krizën e shkaktuar nga Covid, ndryshimet klimatike si dhe sfidat sociale. Ndërkohë gjatë qëndrimit në Washington për takimet vjetore të grupit të Bankës Botërore, ministri Hekuran Murati u takua me zëvendës presidentin e korporatës ndërkombëtare financiare për Evropë Alfonso Garcia Mora. Ata diskutuan për performancën ekonomike të Kosovës dhe mundësit për bashkëpunim. Murati e njoftoi Moran lidhur me masat e ndërmarra nga qeveria e Kosovës për mbështetjen e prodhuesve vendor, me çrast të dy apalet u pajtuan për rëndësinë e sektorit prodhues si mekanizëm shtytës për zhvillim ekonomik afatgjatë të vendit. Ndrojmë te, me vendim të Ministrisë Arsimit, inspektorët do t'i vizitojnë të shtunën shkollat në mbar vendin për të parë nëse po zhvillohet procesi mësimor si pas kalendarit të ri. Kjo për t'i plotësuar orët e humbura mësimore për shkak të grevës mësimdhënësve gjatë muajit shtator. Një lajm të tillë e dha Ministri Arsimit Arbriana Gafci. Ajo tha se 15 tetori është ditë mësimi në shkollat publike në vend. Ministri i Arsimit në bazë të kompetencave edhe përgjegjësive që ka, kanë nxjerr kalendarin për vitin e ri shkollor. Të gjithë e dim që kanë humbur 22 ditë mësimi apo 12% e mësimit për fëmijët. Është një humbje e madhe e cila patjetër se duhet të kompenzohet edhe kushdo që bën thirrje për mos mbajtje të mësimit, jo vetëm se e tregon një papërgjegjshmëri edhe pandjeshmëri në raport me humbjet e mëdha që janë shkaktuar, për në fakt bën edhe vepër penale duke bërë thirrje kundër ekzekutimit një vendimi i cili është në kompetencë edhe përgjegjësi të ministrit. Vazhdojmë me lajmet të tjera. Gjykata themelore e Pejës e ka shpallur fajtor dhe ka dënuar me 7 vjet e gjysmë Burgem Shaban Gogajn e akuzuar për vrasjen e agonistetajt. Vrasja e të riut ka ndodhur në vitin 2018. Për këtë shkak, babai viktimës Isuf Tetaj ka akuzuar prokurorin se ka manipuluar dhe se nuk ka vënë drejtësi në rastin e vrasjes së djalit të tij. Ambasada e Shteteve të Bashkuara Amerikës në Prishtinë u ka bërë thirrje qytetarëve që të mos bien pre e mashtrimeve me lotarinë amerikane. Ambasada nëpërmjet një postimi në Facebook thotë se përzgjedhja e lotarisë bëhet në mënyrë të rastësishme dhe asnjë person që pretendon se mund të ndikojë mund të mashtrojë. Aplikimet sipas ambasadës SBA-s pranohen pa kurfar tarife. Ndrojmë temë, organizata EcoCos Woman ka organizuar panajirin me produktet grave në agrobiznes, ku si qëllim ka promovimin e produkteve vendore dhe përmirësimin e gjendjes së gruas rurale në Kosovë. Ky panajir është organizuar për të shejuar ditën ndërkombëtare të gruas rurale, si në krejt botën edhe të ne në Kosovë. Prandaj EcoCos Woman së bashku me Caritasin Zvicran, me mbështetjen e tyre dhe ADS, njëkohësisht edhe në këtë panajir na u ka bashkangjit edhe CNVP-ja apo projekti Sunred. Kështu që kena bashku forcat edhe kemi hap këtë panajir për të mbështetur këto 25 gratë të cilat janë të regjistruara si biznese që janë nga gjithë Kosova.
Mjaltin e kena këpurdat, janë qajnat, janë kremat, janë që bëhen nga mjalta apo bimte medicinale, kështu që ka lloj-lloj shmëri të madhe. Prandaj, ju kisha bë apel gjithë qytetarëve, le të vinë, na t'i shohin, na t'i fuqizojnë këto gra edhe më shumë, po t'jenë edhe model për gra tjera që miren me këtë punë e bizneset nuk i kanë të regjistruara. Udhëheci instaluar nga Rusia në rajonin jugor Kherson u ka bërë thirrje civilëve të evakuohen për të shpëtuar nga sulmet e përditshme me raketa nga forcat ukrainase që po avancojnë. Udhëheqës i instaluar nga Moska në Kherson të Ukrainës, Vladimir Saldo u ka kërkuar civilëve të shpëtojnë veten, duke shkuar në Rusi si dhe kërkojnë ndihmën e Moskës. Thirrja e tij u mbështet më vonë nga zëvendës kryeministri rus Marat Kusnullin në një mesazh në televizionin shtetror. Ukraina ka kundërshtuar akuzat që sulmet synojnë civilët. Saldo tha se shumë qytete në rajon, përfshirë dy qytetet kryesore, Kherson dhe Nova Kahovka, tani janë në sulme të përditshme me raketa nga trupat ukrainase. Trupat ukrainase kanë rrimar disa zona të Khersonit veri perëndimor, duke u mbyllur në kryeqytetin rajonal qytetin Kherson. Grupi i parë i njerëzve nga Kherson pritet të mbërritë të premte në rajonin e Rostovit të Rusisë, sipas agjencisë shtetërore të lajmeve ruse TASS. Kievi ka përdorur sisteme raketore HIMARS të furnizuara nga SHBA mes armatimeve të tjera me efekt të madh. Ushtria ukrainase ka shënjestruar objektivat kryesore ushtarake të mbajtura nga Rusia dhe kërcënoi se do të ndërpres pjesën më të madhe të forcave okupuese në bregun perëndimor të lumit Dnipër. Kherson është i vetmi kryeqytet rajonal i pushtuar nga forcat ruse që nga fillimi i pushtimit të Moskës me 24 shkurt. Ushtria Ukrainës ka dhënë informacione shumë të kufizuara në lidhje me përparimet e trupave të saj në rajonin Kyç që kufizohet me Krimen, nga dishulli jugor Ukrainas i aneksuar nga Moska në 2014. Në fillim të këtij muaji, presidenti Putin shpalli aneksimin e rajoneve Kherson dhe Zaporizhia në jug të Ukrainës, si dhe Donetsk dhe Luhansk në lindje. Ukraina dhe aleatët e saj perëndimore dënuan masën, duke thënë se nuk ishte fuqi ligjore. Kremlini nuk kontrollon plotësisht asnjë nga katër rajonet. Të mërkurën, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara votoi me shumicë dërmuese për të dënuar përpjekjen e aneksimit rus. 5 persona, duke përfshirë një oficer policie jashtë detyrës, janë qelluar për vdekje dhe disa të tjerë janë plagosur në rajonin e Karolinës së Veriut. 5 persone janë vrarë dhe disa janë plagosur në Karolinën e Veriut nga një person i armatosur. Policia thot se një i dyshuar është arrestuar. Të paktën 2 persona të tjerë, përfshirë një tjetër oficer policie, u plagosën dhe u dërguan në spital. Një viktim mbetet në gjendje kritike në spital, bëri të ditur policia. Të shtënat ndodhen pranë lumit Neuse, një shtek popullor në periferi të kryeqytetit të shtetit, tha kryebashkiaku i vendit. Motivi ende nuk dihet, por sipas zyrtarëve të policisë, hetimet për rastin kanë nisur. Kryetarja e bashkisë Marian Baldwin më vonë raportoi se personi armatosur po mbahej në një banesë në zonë nga policia. Policia e Raleigh më pas shkroi në Twitter se i dyshuari ishte dërguar në paraburgim. Personi armatosur, një imitur mashkull i bardh, u mor në paraburgim, thuhet në raportin e policisë. Të shtënat masive janë një problem i vazhdueshëm në Shtetet e Bashkuara. Më shumë se 34.000 njerëz i kanë vdekur nga të shtënat në SHBA në vitin 2022, më shumë se gjysma e të cilave ishin nga vetvrasja. Kuasi Kurtengu shkarkua si kancelari britanis të premtën në mëngjes. Ai është shkarkuar vetëm disa javë në detyrë pasi bashkë me kryeministrën shpalosën një plan financiar që tronditi tregjet në Mbretërinë e Bashkuar dhe alarmoi agjencitë financiare globale. Kwasi Kwarteng nuk është më kancelar dhe ministri i financave në Britani, pasi u takua me kryeministrën Liz Truss në Downing Street. Kryeministra Truss do të mbajë një konferencë shtypi më vonë, pasi janë shtuar spekulimet se qeveria mund të ndryshojë nga shkurtimet e taksave të shpallura në mini buxhetin e saj. Kwarteng u kthye në Mbretërinë e Bashkuar për bisedime urgjente me Truss këtë mëngjes, pasi ndërpreu një takim me ministrat ndërkombëtar të financave në Washington. Kryeministra britanike po përballet me thirrje në rritje brenda partisë së saj për të rimenduar planet e saj ekonomike. Vetëm 5 javë më parë, Truss po mbante fjalimin e saj të parë si udhëheqëse, duke paraqitur triumfalisht një agjend të guximshëm ekonomike që ajo pretendonte se do ta vinte Britaninë në rrugën e përmirësimit të saj.
por ky plan ka goditur tregjet e Mbretërisë së Bashkuar dhe ka alarmuar agjencitë financiare globale duke ulur besimin e publikut në qeverinë e vendit në krye me kryeministrin Truss. Banorët e tri shteteve australiane janë urdhëruar të evakuohen pasi shiu i rrëmbyeshëm solli për mbytje të mëdha. Mira njerëzve në të gjithë juglindjen e Australisë ju kërkua të evakuonin shtëpitë tyre, duke përfshirë disa në perëndim të Melbourne-it pas dy ditësh shirash të pandërprerë që shkaktuan përmbytje të shpejta dhe ujrat me lëvizje të shpejt shpërthyen brigjet e lumeve. Pjesë të mëdha të shtetit Victoria, Walesit jugor dhe rajonet veriore të shtetit ishullor të Tasmanisë u godetën nga moti intensiv. Shumë lumej në Victoria, duke përfshirë Maribyrnong në perëndim të Melbourne-it dhe Goulburn në veri, arritën nivele të mëdha për mbytyesh, duke shkaktuar evakuimin e banorëve gjatë natës. Megjithse shirat e dendur pritet të zbuten nga e premtja vonë, përmbytyet mund të vazhdojnë gjatë fundjavës të nxyrtarët. Përmbytyet shkatruese kanë goditur vazhdimisht bregun lindor të Australisë që nga fillimi i vitit të kaluar për shkak të një fenomeni moti shumë vjeçar të quajtur La Nina, i cili sjell më shumë shi. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.